Not so fast, please. Not so fast. I'm not joking. Ah, come on, have fun. Si është ky resort I vogël këtu dhe pastaj të shohim se çfarë do bëjmë, si do kaloj ditën më ndiqni. Këtu janë disa vende që mund të vish, tip halli. Gjithmonë gati për të ndihmuar. Kështu gati është një vend ndenje, por ne do shkojmë në dhomë tani dhe do shikojmë më vonë atë pjesën aty. Për ne është diçka shumë ndryshe. Arredimi është shumë tradicional, është shumë I këndshëm, I thjeshtë. Kjo këtu është dhoma jonë. Kjo është një kënd ku mund të rrim. Si që shikoni dhe kjo dera është shumë tradicionale. Janë dy dhoma, pasi ne porrim edhe me motrën time me të filluarin e vet. Dhomat janë njësoj, janë të vogla, por shumë të këndshme dhe sërish shumë tradicionale. Ka të dizenjo, të lezetshme të. Është shumë këndshëm. Okej. Tani do dalim të rrim pak tek ai halli aty dhe të diskutojmë se si mund të kalojmë pjesën tjetër të ditës.
A do vini apo jo? Ha? Që ka vështirë më pengon fustani, më pengon këto sandale, nuk di ku t'i plas në këtë. Po leja te. S'ka drejtë të lë. Po pra. Hits. I ka pe flokët. Që të pengojnë edhe flokët edhe fustanin. Shi Silvi, shi Silvi, shi. Ha Silvi, jep. Kom të thona ja plaga, s'pas këta katë, ja plaga. Kujdesni se po rrotullohesh për tokë. Me që kamerë. Ai plaku e Part 2. Reg. Ha. Hajde pra, edhe plakat ta kalun. Hajde. Latnam. Janë gjithë 3 plakat deri tani. Ja, shëf që shbono, jo? Yeah, it's okay. Yeah, you can walk, it's not problem. Ja, Silvi. Ma edhe fustani. Shi. Mori zemër se pa plakat. Ja, plaka ime atje. Plaka ime s'ka ta kat. Ku i them unë që është plak? Reg. Majtë shkretetirës. Nuk mund ta besoj. Gjithja ishte shumë e vështirë. Sidomos po ta merrje me vru, tash ta pushoj zemra. Merë 2 pjata rek. Take mine.
No, okay. Really want it? Ha? O, Brown salatën po e lë atje. okej. Je baba. Really? Yeah, bro. Je baba. Is it the soup? Evet. Is this fresh? Same. Ta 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 ta. Hot soup. Yeah. Good soup. Hot soup in the desert while it's cold. So that's nice.